Mirëmëngjes nga Philadelphia. Këto video po e bëj për t'ju treguar se çfarë kërkesash ka që të jetosh në një pallat në Philadelphia, siç e quhen ta apartament. Për të jetuar në apartament këtu në Philadelphia, shikoj që të është $1,120 në muaj vetëm. HOA është Home Owner Association, që është si puna mirëmbajtjes shtëpisë, ka taksat që paguhen taksat në muaj ose në fund vitit. Është edhe mirëmbajtja e apartamentit. Domethënë mirëmbajtja e pallatit, apartamentit apo mirëmbash vetë. Dhe kushton $1,120 plus do paguash drita, do paguash ujë, edhe do ta blesh shtëpinë. Për ta bler kushton, si shikoni këtu, është $189,000. Është një shtëpi që shitet, apartament. Domethënë duhet ta blesh shtëpinë, mbasi ta blesh shtëpinë do të pagosh shumën prej $1,120 HOA në muaj. Për më shumë video, followni dhe do t'ju tregoj më shumë për Amerikën. Ose më bëni pyetje çfarë informacioni doni. Kliko follow ose kliko subscribe në YouTube. Ditë e mirë.